Media shtetërore ruse RIA Novosti ka publikuar një parashikim gjeopolitik për vitin 2023, i mbushur me parandjenjat më të errta, veçanërisht kur bëhet fjalë për një nga zonat më me interes të madh, Ballkanin Perëndimor. RIA Novosti ju referohet edhe pjesëve të tjera të botës, në të cilat Rusia ka interesa të veçanta, si dhe atyre në të cilat është përfshirë perëndimi kolektiv, siç e quajnë bashkëpunimin mes Amerikës dhe BE-s brenda NATO-s, raporton media serbe Blitz. Kështu që në fillim, ata shkruajnë se parashikimet për vitin e ardhshëm variojnë nga asgjë nuk mund të na habisë deri në gjithçka do të ndryshojë. RIA Novosti pohon më tej se qendra gjeopolitike e gravitetit do të vazhdojë të zhvendoset nga Evropa dhe Mesdheu në rajonin e bashkësorit, por edhe se pjesët më të nxehta të dhimbjes mbeten në Azi e Evropë. Këtu jo vetëm Kosova, por edhe Bosnja mund të shpërthejë në vitin e ri, tekson agjencia ruse e lajmeve.